الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Khalad ibn Amr ibn Jamuh radhiyallahu anhu është një ndër sahabët e Bedrit. Ai kishte luftuar bashkë me babain e tij Amr ibn al-Jamuh
dhe vëllezërit e tij Muadh ibn Amr, Abi Amin Maula Amr dhe Muawidh ibn Amr në luftën e Bedrit. Lidhur me Abi Amin, disa burime tregojnë që ai nuk ishte vëllai i tij, por ishte një sklav i çliruar nga babai i tij Amr ibn al-Jamuhu. Duke dal për luftën e Bedrit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte bërë qëndrim të shkurtër në vendin e quajtur Suqia në daljet e Medinës. Abdullah ibn Qatada radhiyallahu anhu ka transmetuar nga babai i tij që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte falur namaz në Suqje dhe ishte lutur për banorët e Medinës. Në këtë vend ndodhe një pus dhe po në këtë vend kishin ardhur Adi ibn Abi Zeva dhe Basbas ibn Amru për të takuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, sipas burimeve të tjera, Abdullah ibn Amru gjithashtu kishte takuar profetin sallallahu alaihi wasallam në këtë vend. Pra Adi dhe Basbasi i thanë profetit sallallahu alaihi wasallam që qëndrimi i tij, pra ndalimi i tij në atë vend dhe inspektimi për të inspektuar ushtarët është një ogur i mbar, sepse edhe ata kishin ngritur bazë luftërake në atë vend. Pra po tregojnë një ngjarje nga e kaluara që edhe ata kishin ngritur bazë luftërake gjatë luftës midis Banu Selmas dhe banorëve të Husekës. Pra bëhet fjalë për një ngjarje që kishte ndodhur në kohën para Islamit, para ardhjes së Islamit. Zubabi është një kodër në periferi të Medinës dhe Huseka ndodhet rreth kësaj kodre. Ky vend kishte popullsi hebre dhe para Islamit ata kishin kontrolluar, pra po tregojnë Adi dhe Basbasi se ata pra ushtria e tyre ishte kontrolluar aftësia e ushtarëve para luftës dhe ata që ishin të aftë ishin pranuar për të luftuar, ndërsa të tjerët ishin kthyer mbrapsht. Pastaj ata, pra kjo ushtri kishte sulmuar befasisht hebrejt e Husekës dhe e kishin shpartalluar dhe kishin masakruar barbarisht ata banorë. Duke treguar këtë ngjarje të së kaluarës, ata i thanë profetit, pra me këtë fjalë, që o i dërguari i Allahut, ne shpresojmë që tani kur do të ballafaqohemi me Kureshët, Zoti do t'ju gazojë duke na dhënë triumf kundër tyre, ashtu siç kemi pasur fitore kundër hebrejve. Hazret Khalad ibn Amru ka rëfyer që në të gëzir shkova në hurbat e familja ime, pra për të takuar familjen time. Babai im Amru ibn Jamu më tha që ai kishte kujtuar që unë jam larguar. Pra kisha shkuar në luftë. Sipas transmetimit të parë, ai kishte luftuar në Bedër bashkë me Khaladi kishte luftuar në Bedër bashkë me babain e tij, ndërsa sipas këtij rrëfimi që po tregohet tani, babai i tij nuk kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit. Khalad ibn Amru i u përgjigj babait të tij që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po numëron dhe kontrollon njerëz në fushën e Suqjes, pra para luftës, po bëhet një kontroll, një inspektim të ushtarëve. Amru ibn Jamuhu i tha, kjo është një ogur i mbar, pasha Allahun jam i bindur që do të mblidhni shumë plaçka dhe do të mposhtni idhujtarët Kuresh. Ditën kur kishim përparuar drejt Husekës, edhe ne kishim vendosur bazë në këtë vend. Hazret Khalad ibn Amru ka transmetuar që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte ndërruar emrin e atij vendi nga Huseka në Suqja. Më kishte lindur dëshirë të blija atë vend, por para meje Saad ibn Waqasi e kishte blerë në këmbim të dy deveve.
apo sipas disa dëshmive të tjera, kundrejt pagesës së 7 ukjave ose 280 dirhamve. Kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam mësoi për këtë blerje, ai e pëlqeu këtë marrëveshje dhe e quajti pazar të mbar. Fillimisht huzuri po tregon që fillimisht i duket se nuk është shprehur i sakt për Amr ibn Jamuhun, sepse e kishte në mendje një sahab tjetër i cili nuk kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit. Huzuri tani po thotë jo, në fakt nuk kam gabuar, sepse Khalad ibn Amru, vëllajti Abu Emeni dhe babai i Khaladit, Hazret Amr ibn Jamuhu, këta të tre kishin marrë pjesë në luftën e Uhudit dhe kishin rënë dëshmor. Amr ibn Jamuhu, edhe pse kishte dëshirë të luftonte në Bedër, ishte kthyer nga djemtë e tij, pra ishte penguar dhe nuk ishte lejuar nga djemtë e tij, sepse ai qalonte nga një këmbë. Lidhur me luftën e Bedrit rrëfehet, pra ka një transmetim për këtë ngjarje, dhe thuhet që kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte bërë thirrje për xhihad, bit e Amr ibn Jamuhut radhiyallahu anhu nuk e lejuan baban e tyre të luftonte pasi që hecte qallësi, me që vetë Allahu i ka përjashtuar të paaftët përderisa nuk janë në gjendje për të kryer shërbimet ushtarake, edhe djemtë e Amrit e ndaluan atë nga lufta. Ata i thanë që s'kishte nevojë për të luftuar, derisa 4 djemtë të tij po shkonin në luftë. Madje kishte leje edhe nga Allahu. Kështu, pavarësisht nga dëshira e madhe, djemtë e tij nuk e lanë të luftonte në Bedër. Por kur erdhi koha e Uhudit, ai nuk i dëgjoi djemtë e tij dhe u tha që do të luftonte patjetër. Kur djemtë e tij u këmbëngulën duke arsyetuar me paaftësinë e tij, ai shkoi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i bëri një kërkesë dhe i tha: djemtë e mi pra përsëri nuk po më lejon të përgjigjem thirrjes së xhihadit, pra thirrjes së luftës. Përpara ata më kishin penguar në Bedër dhe tashmë ata duan që të mos luftojnë në Uhud, të mos shkojnë në luftën e Uhudit. O i dërguari i Allahut, unë dua të shkoj në xhihad bashkë me ju. Sidoqoftë, pra Amr ibn Jamuhu i tha, domethënë u tha djemve të tij që nuk mund të ndalonin atë nga pjesëmarrja në luftë. Pra, kështu që ai shkoi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha që djemtë e mi përsëri nuk po më lejojnë të përgjigjem thirrjes së xhihadit. Përpara ata më kishin penguar në Bedër dhe tashmë ata duan që të mos luftojnë në Uhud. O i dërguari i Allahut, unë dua të shkoj në xhihad bashkë me ju. Pasha Allahun, unë jam i bindur që Allahu do të më pranojë dëshirën që të bie dëshmor dhe do të hyj në xhenet me këtë këmbë të qarë. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: o Amr, me të vërtet Allahu të ka dhënë leje për shkak të paaftësisë sate dhe nuk ke nevojë për obligim të shkosh në xhihad. Pastaj ai ju drejtua djemve të tij dhe u tha: mos e pengoni baban tuaj nga kjo vepër e lavdishme.
Nëse ka dëshirë të zjarrt, atëherë lëreni të përmbush atë. Dashtë Allahu, ai hyn në rangun e dëshmorëve. Me të dëgjuar këto fjalë, Amr ibn Jamuhu mori armë dhe u nis me një herë drejt fushbetejës duke bërë këtë lutje: Allahumma rzuqni shahada wala turidni ila ahli khaiba. O Allah, më bëj dëshmor, dhe mos më kthe të dëshpëruar te familja ime. Allahu ja pranoi lutjen dhe ai fitoi kuroren e martirizimit. Nëna e Khalad ibn Amrit quhej Hind bint Amru. Bashorti dhe babai i saj, pra të dy kishin emrin Amru, e kishin domethënë emrin të përbashkët, kishin emër të njëjtë. Hind ishte halla e Jabir ibn Abdullahut. Pas përfundimit të luftës, ajo i kishte ngarkuar trupat e bashortit, djalit dhe vëllait të saj, pra kishte marrë ajo i kishte ngarkuar trupat e bashortit, djalit dhe vëllait të saj mbi deve për t'i varrosur ata në Medinë. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dha urdhër që martirët e Uhudit do të varroseshin që aty, pra në fushën e Uhudit. Përse të rënët e luftës u varrosën në fushën e Uhudit? Përgjigjen e gjejmë në këtë shpjegim. Aisha radhiyallahu anha bashkë me gratë të tjera të Medinës kishte dalë për të mësuar rezultatin e luftës, pra se çfarë kishte ndodhur në luftë. Deri në atë kohë nuk ishte zbritur urdhëri i mbulesës, prandaj Aisha radhiyallahu anha kishte dalë deri në vendin Hurra ku e takoi Hind bint Amru. Hind po ngiste një deve sipër së cilës gjendeshin trupat e bashortit të saj Amr ibn Jamuhu, të djalit të saj Khalad ibn Amru dhe të vëllait të saj Abdullah ibn Amru. Aisha radhiyallahu anha, për të mësuar se çfarë kishte ngjarë në Uhud, e pyeti se si kishte lënë njerëzit të mbrapa në luftë. Hind ju përgjigj me një herë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është i mirë dhe i shëndosh, dhe çdo fatkeqësie e hidhërim pas tij është i lehtë dhe i durueshëm. Pastaj Hind recitoi këtë ajet: Waradallahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khayra wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allahu i zëmbrapsi jo besimtarët me zemërimin e tyre, dhe ata nuk fituan asgjë. Ai i mjaftoi besimtarët në luftë. Vërtet Allahu është i fortë dhe i plot fuqishëm. Al-Ahzab ajeti 26. Aisha radhiyallahu anha pyeti: cilat janë këta në deve? Hindi tregoi: kjo është vëllai im Abdullah, djali im Khalad dhe bashorti im Amr ibn Jamu. Aisha radhiyallahu anha pyeti: se ku po shkonte ajo? Dhe ku po i çonte ata? Hindi ju përgjigj se ajo po shkonte për t'i varrosur ata në Medinë. Pastaj ajo e shty deven, por deveja u ul në tokë, dhe pra nuk lëvizje nga vendi. Aisha radhiyallahu anha i tha: më duket se pesha është e rëndë për të. Hindi i tha: jo, përkundrazi ajo mund të mbajë barën e dy deveve. Megjithatë, po sillet krete kundër tani. Ajo e bërtiti me zemrim dhe deveja u ngrit në këmbë. Por sa deshi ta shtynte atë në drejtim të Medinës, ajo u ul prap, pra nuk u lëkund, nuk lëvizje nga vendi. Kur e drejtoi nga Uhudi, ajo, pra deveja, filloi të vraponte shpejt. Ajo u kthye te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoi çfarë kishte ndodhur.
profeti sallallahu alaihi wasallam i tha që deveja është caktuar nga Zoti, që të drejtohet nga Uhudi e jo nga Medina. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti se çfarë kishte thënë bashorti i saj para se të nisej në luftë. Ajo i tha që Amr ibn Jamuhu radhiyallahu anhu kishte bërë një lutje duke u drejtuar Qabes dhe kishte thënë: "O Allah, më bëj dëshmor dhe mos më kthe të dëshpëruar te familja ime." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha: "Kjo është arsyeja pse deveja nuk pështyhet nga Medina. O grupi i ansarëve, ndër ju gjenden njerëz aq të pastër e të dëlirë se kur shprehin diçka duke u betuar në Allah, Allahu me siguri ju plotson fjalët." Me të vërtet, Amr ibn Jamuhu është një prej këtyre. Prandaj o Hind, që kur vllai yt ka rënë dëshmor në luftë, engjëjt po i bëjnë hije dhe po presin se ku do të prehet trupi i tij. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam qëndroi atje derisa përfundoi varrimi i të gjithë martirëve të luftës. Pastaj profeti i tha: "O Hind, Amr bin Jamuhu, djalit Khaladi dhe yt vëlla Abdullah ibn Amr janë shok në xhenet." Hindi i tha: "O i dërguari i Allahut, lutuni që të gëzoj edhe unë shoqërinë e tyre në xhenet." Sahabiu i dytë për të cilin do të flas sot është Uqba bin Amir al-Khazraji radhiyallahu anhu. Nana e tij quhej Faqiha bint Seken, ndërsa babai quhet Amir ibn Nabi. Nana e tij gjithashtu kishte pranuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Uqba ibn Amiri radhiyallahu anhu është prej atyre 6 sahabëve ansar, të cilët kishin pranuar Islamin në Mekë dhe ishin të parët që kishin pranuar profetin sallallahu alaihi wasallam duke bërë beslidhje me të. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka shkruar këtë ngjarje në veprën e tij Sirat Khatamun Nabiyyin. Ai shkruan: "Fal përpjekjeve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, mesazhi i Islamit tashmë kishte mbërritur në Medinë. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam po udhëtonte në përfiset e Mekës gjatë muajve të shenjtë, ai mësoi që Suaid ibn Samit, një figurë e shquar e qytetit Yathrib, pra të Medinës, ka ardhur në Mekë. Suedi shquhe për trimërin, fesnikërin dhe vetive të tjera të larta, si dhe për poezin e tij. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke pyetur për të, mbriti në çadrën e tij, ai e ftoi atë drejt Islamit. Suedi ju përgjigj që ai gjithashtu posedonte një vepër që quhej libri i Lukmanit. Profeti sallallahu alaihi wasallam e kërkoi që t'i recitonte Suedi diçka prej atij libri. Kur Suedi i këndoi një pjesë, profeti sallallahu alaihi wasallam e vlerësoi atë, por i tha që fjalët e tij janë, pra fjalët që janë shpallur atij janë më të larta dhe më kuptimplota. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbaroi së kënduari një pjesë nga Kurani fam lart, Suedi gjithashtu e vlerësoi dhe çmoi atë. Suedi ndonse nuk kishte pranuar Islamin, ai në një fjalë mënyre vërtetoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e kundërshtoi, dhe kur nuk e kundërshtoi apo përgënjeshtroi atë. Fatkeqësisht ai nuk pati shumë kohë dhe vetëm pak kohë pas kthimit në Mekë, ai u përfshi në një rrëmuje, në një grindje dhe u vra. Kjo ngjarje kishte ndodhur para luftës së Buasit. Vitin tjetër, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po udhëtonte sërish nëpër Mekë gjatë ditëve të haxhit, ai vuri re disa persona të huaj, të cilët i përkisnin fisit
Aus, ata kishin ardhur në Mekë për të kërkuar mbështetje Qureshve kundër rivalit të tyre Khazraj. Kjo kishte ngjarë para luftës së Buasit, sepse kjo lëvizje ishte pjesë e përgatitjeve luftarake. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shkoi tek ata dhe i predikoi rreth Islamit, duke dëgjuar fjalët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Një djalosh që quhej Iyas u ngrit dhe tha: "Pasha Zotin, ajo që na flet ky njeri Muhammed është shumë herë më e pëlqyeshme se qëllimi i ardhes son në këtë qytet. Pra, në vend të kërkojmë mbështetje për luftë, duhet i drejtohemi Zotit." Por ja ndërpreu fjalët një kryetar, pra këti djaloshi ja ndërpreu fjalët një kryetar dhe duke e gjuajtur atë me një grusht rëre i tha: "Qetësohu, nuk kemi ardhur këtu për këtë qëllim." Kështu kjo punë sërish nuk gjeti përkrahje dhe sipas historianëve Iyasi kishte pranuar Islamin dhe kishte shprehur shahadetin para se të ndronte jetë. Pas luftës së Buasit në muajin Rexhep të vitit 11 të profetësisë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam takoi sërish disa persona nga qyteti Medina. Kur ai i pyeti për ardhen e tyre, ata treguan që ishin nga fisi Khazraj. Profeti sallallahu alaihi wasallam u foli me shumë dëmshuri dhe mallëngjim dhe tha: "A mund të më dëgjoni pak?" Ata pranuan me kënaqësi. Profeti sallallahu alaihi wasallam u ul me ta dhe u bëri thirrje ndaj Islamit. Ai u recitoi disa ajete nga Kurani dhe u tregoi qëllimin e ardhes së tij. Ata shikuan njëri tjetrin dhe thanë: "Kjo është një mundësi e artë, përndryshe hebrejt do të na lënë mbrapa." Ata ishin 6 persona dhe që të gjithë pranuan Islamin. Emrat e këtyre muslimanëve të parë janë kështu: Abu Umama Asad ibn Zurara radhiyallahu anhu nga fisi Banu Nejari, ai që i pari që vërtetoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Auf ibn Harithi radhiyallahu anhu, ai ishte gjithashtu nga fisi Banu Nejari, i cili që fisi i stërgjyshës së profetit. Rafi ibn Maliku radhiyallahu anhu, ai i përkiste fisit Banu Zarik, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i adhuroi pjesën e Kuranit e cila i ishte shpallur deri atëherë. Qutba ibn Amiri radhiyallahu anhu nga fisi Banu Salam. Uqba ibn Amiri radhiyallahu anhu, ai ishte nga Banu Harami dhe i gjashti ishte Jabir ibn Abdullahu ibn Riab radhiyallahu anhu, i cili i përkiste fisit Banu Ubaid. Pastaj duke u larguar nga profeti sallallahu alaihi wasallam, ata i thanë, mosmarrveshjet dhe konfliktet e brendshme na kanë sjell dëm dhe na kanë dobësuar mjaft. Mesazhin tuaj ne do t'ju përcjellim edhe vëllezërve tanë në Medinë. Dashur Allahu, ne pajtohemi dhe bashkohemi sërish përmes Islamit. Atëherë do të jemi në gjendje të ju mbështesim fuqimisht. Me këta pak njerëz nisi të flite për Islamin në Medinë. Për sa u përket kushteve të banorëve të Medinës, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kaloi atë vit midis shpresës dhe zhgënjimit. Ai shpesh mendonte për rezultatin e kësaj përpjekjeje dhe reflektonte se vallë ato të kishte një rrezë shprese nga ana e Medinës. E njëjta mund të thuhej edhe për muslimanët e tjerë të Mekës. Pra edhe ata shpresonin të njëjtën gjë. Herë u ngjalli shpresa dhe herë shuhe. Ata shikonin se si krerët e Mekës dhe feudalët e Taifit kishin refuzuar me kokëfortësi misionin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Fiset e tjera gjithashtu një nga një po mohonin prerazi thirrjen e profetit sallallahu alaihi wasallam. Një shkëndije shprese ishte shfaqur nga Medina, por vetëm kush mund të thoshte:
por kush mund të thoshte se ajo shkëndije mund të përballonte stuhit dhe furtunat e kundërshtimit dhe vuajtjes? Shtypja dhe mizoria e Mekasve po shtoheshin dita ditës. Ata tashmë kishin kuptuar që ajo që koha më e përshtatshme për të shparosur Islamin, edhe pse ajo që periudha më e rëndë për Islamin, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e tij besnik qëndronin të palëkundur, si mal, si shkëmb. Vendosmëria dhe qëndresa e profetit u ngjallin çudi kundërshtarëve. Ata vresnin mendje se çfarë fuqie posëdonte ai, që pavarësisht çdo përpjekje ai nuk shfaqte asnjë lëkundje. Madje fjalët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam përmbanin një forcë dhe fuqi të mbinatyrshme përballë erave të vrushme të kundërshtimit tash për profeti sallallahu alaihi wasallam vijonte me kryelartësi. Kjo gjendje nëse në një anë po habiste Qurayshët e Mekës, në anën tjetër u shtinte frikë. Sir William Muir ka komentuar këtë periudhë të Islamit me këto fjalë. Ai shkruan: Muhamedi qëndronte i patrembur si një shkëmb përpara popullit të tij. Ai nuk u trembe rreziqeve dhe ishte i sigurt për fitoren e tij. Ndonse Muhamedi dhe grupi i tij i vogël ishin në kthetrat e përndjekjes së ashpër, ata kishin besim të pathyeshëm në ndihmën e Zotit, i cili e kishte saktuar Muhamedin si profet. Muhamedi qëndronte i palëkundur me një vullnet të qelikt dhe nuk ekzistonte asnjë forcë që mund të lëkundte atë. Kjo gjendje e lavdishme mund të shëmbëllehet vetëm me situatën e Izraelit, pra shkruan Sir William Muir, që kjo gjendje lavdishme mund të shëmbëllehet vetëm me situatën e Izraelit, kur ai duke parë veten në fatkeqësi dhe vuajtje, ju drejtua Zotit me fjalët: O Zoti im, unë kam mbetur plotësisht i vetmuar dhe pa përkrahur. Jo, ajo gjendje e Muhamedit kishte një përmas dhe shembull më të lartë se profetët e Izraelit. Muhamedi kishte thënë këto fjalë pikërisht në këtë situatë: O udhëheqësit e popullit tim, bëni çfarë të doni, edhe unë kam shpresë të dikush. Ajo që e një periudhë të jetë vështirë për Islamin, ai kishte marrë një zhgënjim të plotë nga Mekasit, por banorët e Medinës akoma i jepnin pak shpresë. Ai kishte ingulitur sytë nga Medina dhe priste një përgjigje për tyre. Kur erdhi koha e haxhit, ai me shumë shpresë doli nga shtëpia. Ai vështroi karvanat e fiseve në Aqaba pranë Minas. Sytë e tij me një herë rrokën një tuf njerëzish të cilët kishin ardhur nga Medina. Ata e njohën me një herë profetin dhe takuan me shumë nderim dhe dashuri. Ata ishin 12 veta. Pra, prej këtyre, prej të cilëve 5 kishin ardhur edhe vjet, ndërsa 7 kishin ardhur për herë të parë. Ata ishin nga fiset Aus dhe Khazreji. Emrat e këtyre 12 personave janë si vijim. I pari, Abu Umama Asad ibn Zurara radhiyallahu anhu, i dyuti Auf ibn Harithi radhiyallahu anhu, i treti Rafi ibn Malik radhiyallahu anhu, i katërti Qutaba ibn Amiri radhiyallahu anhu, i pesti Uqaba ibn Amiri radhiyallahu anhu. Këta 5 kishin ardhur edhe vjet, ndërsa si vjet erdhën edhe 7 persona të rinj. Pra, i 6 ishte Muaz ibn Harithi radhiyallahu anhu nga fisi Benu Nejar, i 7 ishte Dhakwan ibn Abdi Qais nga fisi Benu Zarik, i 8 ishte Abu Abdurrahman Yazid ibn Sa'laba radhiyallahu anhu nga fisi Beni Beli, i 9 ishte Ubada ibn Samiti radhiyallahu anhu nga fisi Beni Auf i Khazrejit, dhe i 10 Abbas ibn Ubada ibn Nudle radhiyallahu anhu nga fisi Beni Salim, i 11 ishte Abdul Haytham ibn Al-Tayhan radhiyallahu anhu nga fisi Abdul Ashhal,
I 12 ishte Uwaim ibn Sa'ide radhiyallahu anhu nga Amr ibn Aufi I fisit Aus. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam takoi këtë grup në një lugin larg nga njerëzit e tjerë, ata I treguan gjendjen e Medinës, kësaj here ata bën bejt në mënyrë të rregullt. Kjo beslidhje u bë gurthemeli I vendosjes së Islamit në Medinë. Me që akoma nuk ishte marrë ndonjë porosi lidhur me obligimin e xhihadit me shpatë, ndaj profeti sallallahu alaihi wasallam u mori beslidhje vetëm me këtë fjalë që ata do të besonin në Zotin një, pra në një Zot, nuk do të adhuronin askënd tjetër përveç Tij, nuk do të vidhnin, nuk do të bënin kurvëri, nuk do të merrnin jetë dikujt tjetër, nuk do të bënin shpifje dhe të bindeshin atij besnikërisht në çdo punë të dobishme. Pas beslidhjes I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u dorëzua dhe u drejtua dhe tha, nëse do të qëndroni besnik këtij zotimi, do të fitoni xhenet, por nëse do të shfaqni dobësi, atëherë Zoti do të sillet me ju sipas dëshirës së Tij. Kjo beslidhje në terminologjinë islame njihet si beti Aqaba Ula, al-Aqabatul Ula, sepse ai vend quhet Aqaba dhe ndodhi midis Mekës dhe Minas. Kuptimi leksikor I fjalës Aqaba është rrugë e përpjet në mal me shumë kthesa. Duke të larguar nga Meka, këta 12 musliman të rinj I bën kërkesë profetit sallallahu alaihi wasallam që një mësues musliman të dërgojë gjithashtu në Medinë, I cili do t'u jepte mësimin e Islamit dhe t'u përcjellte këtë mesazh edhe vëllezërve të tyre idhëtar. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e nisi Mus'ab ibn Umairin radhiyallahu anhu bashkë me ata. Ai ishte një djalosh fisnik nga Abduddari. Thirrësit e parë musliman quheshin recitues, sepse detyra e tyre kryesore ishte t'u lexojnë Kur'anin, dhe kjo që në një mënyrë shkëlqyeshme të përhapjes së Islamit. Kur Mus'abi radhiyallahu anhu rritej në Medinë, ai njihe gjithashtu me nofkën Muqarri, pra recituesi. Në vitin 13 të profecisë u zhvillua beslidhja e dytë Aqaba Thania, në të cilën 70 ansar morën pjesë. Hazrat Uqaba ibn Amiri radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në të gjitha betejat e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në luftën e Uhudit ai dallohej nga të tjerët për shkak të veshjes së gjelbërt. Ai u martirizua në vitin 12 të Hijretit në luftën e Yamamas në periudhën e Abu Bekrit radhiyallahu anhu. Uqaba ibn Amiri radhiyallahu anhu ka transmetuar që një herë ai shkoi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe me djalin e tij të vogël u thash: "Ty të flyofshin prindërit e mi, o i dërguari I Allahut, mëso djalin tim ndonjë lutje me të cilën ti drejtohet Allahut." Ai mu përgjigj: "O djalosh, bëj këtë lutje. Allahumma inni as'aluka sihhatan fi iman wa imanan fi husni khulq wa najahan yatba'uhu falahun wa rahmatan minka wa afiyatan wa maghfiratan minka wa ridwana." O Allah, të kërkoj shëndetin në besim, besimin me virtyte të bukura, suksesin pas suksesit, mëshirën prej Teje dhe qetësinë, faljen prej Teje dhe pëlqimin. Allahu u lartësoft gradat këtyre sahabëve. Tani do të rrëfej për një grua të vjetër nga Xhamati I Amerikës dhe gjenazën e saj do të udhëhehet pas namazit të xumas. Ajo quhej motra Alia Shahid dhe ishte e ndjera ishte bashortja e Ahmed Shahid sahibit. Ka ndruar jetë më datën 26 dhjetor. Zoti Allahu I kishte dhënë një jetë të gjatë dhe të gjallë dhe I kishte shpëtuar atë nga invaliditeti. Ajo jetoi për 105 vjet. Allahu I lartësoft shkallët shpirtërore. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amiri I Xhamatit Amerikës ka shkruar rreth saj që kishte pranuar xhamatin në vitin 1936 dhe nga viti 1963 deri në vitin 1966 kishte shërbyer si kryetare e Lajna Emaila të Amerikës. Po kështu, shërbimet e saj shtrihen për një periudhë mbi 50 vjeçare dhe shërbeu si sekretare e përgjithshme, sekretare e financës, sekretare e arsimit, si sekretare e shërbimeve sociale dhe po kështu edhe si
kryetarja vendase e lexhnës. Ajo kishte mbajti një lidhje të gjallë dhe të fuqishme dhe të fortë me xhamatin dhe kalifatin dhe ishte gatshme për të paraqitur çdo lloj sakrifice. Ishte një grua e dhemshur, e dashur dhe mbante mend të gjitha historitë dhe ngjarjet e xhamatit të Amerikës, i dinte përmendesh dhe shpesh i diskutonte ato. Kishte ftuar edhe Çodri Zefullah Khan sahibin në shtëpinë e saj dhe edhe bashortis i saj ndjer kishte shërbyer në Këshillin Kombëtar të Amerikës dhe po ashtu si presidenti i xhamatit të Petersburgut. Ndër familjarët e saj është djali i vetëm Omer Shahid sahibi, i cili po shërben si kryetar i xhamatit të Petersburgut për në këto 18 vite të fundit. Kryetarja aktuale e lexhnës Emaila në Amerikë shkruan që motra Alia ishte shembullore. Jeta e saj, sjellja e saj, fjalët, veprime, gjithçka ishin dëshmi që ajo po i përmbushte besnikërisht zotimin e saj ndaj xhamatit, të cilën e kishte lidhur para 76 vjetësh. Shërbimet e saj nuk janë kufizuar vetëm në Amerikë, por të njihen në botërisht, kur të gjitha gratë pra organizatat e grave ishin nën kontrollin e lexhnës së Pakistanit. Atëherë zonja Hazrat Maryam Siddiqa sahiba, e cila ishte bashortja e kalifit të dyut, ishte shërbente si kryetarja e lexhnës për gjithë botën. Dhe ai gjithashtu ja kishte vlerësuar shërbimet e saj dhe emri i saj i parë ishte Ila Lewis dhe i fejuari i saj William Frank Browning dhe i cili ishte një antar i shquar i kishës metodiste afrikane. Kur ajo ishte e angazhuar në përgatitjen e dasmës së saj, i fejuari i saj mori mesazhin e Ahmediatit dhe ai bashkë me familjen e tij u bë Ahmedian dhe e quajti veten si Ahmed Shahid. Zonja Alia, edhe pse ishte martuar me të, nuk pranoi xhamatin. Edhe pas pak kohe Ahmed Shahid sahibi u zgjodh si presidenti i xhamatit të Petersburgut, edhe kreu aktivitete dhe shërbime të ndryshme, veprimtari të ndryshme për xhamatin në Amerikë, për hapjen e xhamatit. U lindi një djalë të cilin ai e avuri emrin Omer, dhe zonja Alia, edhe pse jetonte me prindërit e bashortit, të cilat ishin Ahmedian gjithashtu, por ajo filloi të lexonte librat e xhamatit në mënyrë të fshehur dhe lexoi librin e kalifit të dyut që titullohej Ahmediat, do me thënë Islami i vërtet. Kur e lexoi këtë libër, kjo libër i bëri shumë përshtypje. Pastaj i filloi të merrte pjesë në kurset, në klasat edukative që zhvilloheshin në shtëpinë e saj. Pastaj misionari i Amerikës, Abdurrahman Bengali sahib, mbajti një legjerat në shtëpinë e saj, në të cilën ai argumentoi shpëtimin e Isait alayhis salam nga gjendja e kryqëzimit dhe për emigrimin, për hijretin e tij drejt Kashmir, udhëtimin e tij drejt Kashmirit. Edhe po ashtu edhe pikpamjen e Mesihut e Premtuar alayhis salam. Pastaj kur dëgjoi këtë legjerat, ajo hoqi dorë nga kisha dhe ndërpreu frekuentimin e saj në kishë dhe filloi të shkonte në xhami, edhe përfundimisht në vitin 1936 ajo e pranoi xhamatin. Edhe kishte e quajti veten Alia, vetë ja zodhi këtë emër. Ajo ishte gjithmonë në kërkim të dijes
pastronte xhamin, gatuante bukë për ata që vinë në xhami, bënte aksione me shumë përullësi, bënte shërbimet për xhamat, gjithmonë falte namazin edhe shkruan kryetarja aktuale që e kemi parë gjithmonë me veti të larta, me sjellje të jashtëzakonshme, e kemi parë duke vizituar të sëmurat, duke paguar qendat, edhe gjithmonë duke bërë thirrje për vepra të mira. Ajo gjithmonë ishte përqendruar për të krijuar harmoni dhe unitet midis grave dhe ajo në kohën e fundit të jetës së saj, gjatë viteve të fundit, shkruante letra të shumta grave dhe shpesh bënte këtë lutje, recitonte këtë lutje: Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, që vërtet Allahu i do ata që luftojnë në rrugën e tij, të rreshtur si të ishin një mur i forcuar. Shkruan kryetarja e Lexhnes që ajo themeloi fondin e parë në Amerikë për ndërtimin e xhamive, po ashtu edhe nisi burse për studente muslimane, po ashtu edhe zhvilloi istiman e parë vjetore të Lexhnes, po ashtu edhe ditën kombëtare të përhapjes thirrjes së Islamit, edhe kështu shpërndante mira fletushka, kopje të Kuranit, pamflet e të tjera nëpër biblioteka. Ajo nisi edhe revistën e Lexhnes, edhe të cilën Mariam Sadika sahiba që e titulloi si Aisha. Ajo përgatiti kushtetutën, programin e Lexhnes me emrin The Path of Faith, rruga e besimit dhe Our Duties, pra detyrat tona. Ajo gjithashtu i nxiti gratë e Amerikës për të marrë pjesë, për të kontribuar financiarisht në ndërtimin e xhamisë së parë në Danimark. Po ashtu edhe mundësoi fonde për zbukurimin dhe riparimin e shtëpive misionare në Petersburg dhe Baltimore. Me që 98% të grave ahmediane fillimisht në Amerikë ishin të konvertuara, prandaj ajo gjithmonë fillonte edukonte ata duke mësuar me namazin, pastaj duke mësuar agjërimet e Ramazanit, edhe dalë nga dalë, dhe para se ti nuk i thoshte me njëherë për të mbajtur mbulesë, por u tërheqte vërejtje për të përdorur, për të veshur veshje modeste, edhe pastaj ajo shkallë në mënyrë graduale mundohet i edukonte ata. Ajo bëri shumë përpjekje për të mësuar gratë leximin e Kuranit, edhe pastaj hartoi programe për të nxitur ato të lexonin një pjesë të Kuranit, pra kuptimin dhe interpretimin e ajeteve të Kuranit. Përgatiti edhe programin e vajzave të vogla, gjithmonë u mundua të ngjallte grave frymën e sakrificës dhe hartoi plane për të rregulluar sistemin e kontributeve. Kur dikush e pyeti lidhur me vështirësinë që kishte hasur në pranimin e xhamatit, ajo tha që kishte parë shumë sprova dhe vështirësi, dhe në vend të tregonte dobësinë e saj, ajo tregoi qëndrueshmëri dhe gjithmonë mundua të pajtohe me pëlqimin dhe vullnetin e Zotit, dhe kjo është ai mësim që ajo u jepte edhe grave të tjera gjatë 50 viteve. Ajo është kulla e qëndrueshmërisë dhe gjithmonë ne kemi marrë udhëzim, jemi udhëzuar për saj. Dhe ajo ishte i bindur për fitoren e Islamit, edhe dinte që Islami do të mbizotrohej gjithë botën dhe motoja e xhamatit, dashuri për të gjithë, urrëti për askënd, do të pushtohej, do të sundohej në botë. Po kështu edhe kishte besim të palëkundur në sistemin e kalifatit, edhe e quante këtë sistem si qelsi i fitores e Islamit. Ajo gjithashtu kishte shkruar në letër që edhe ishte shprehur që o Allah,
largoj të gjitha vështirësitë dhe pengesat në rrugën e xhamatit dhe na trego atë fitore të cilën na ke premtuar. Mesihu premtuar selam ka themeluar xhamatin dhe na ka bashkuar si një trup. Prandaj ne musliman ahmedian i ndjem dhimbjen e njëri tjetrit dhe mundohemi të përkrahim njëri tjetrin gjatë vështirësisë dhe lutemi për njëri tjetrin, edhe kënaqemi me gëzimin e njëri tjetrit dhe hidhurohemi kur shikojmë pikëllimin e njëri tjetrit. Prandaj ne jemi një, edhe kështu ajo dha një mesazh antarëve të reja dhe që u shpreh në këtë mesazh që jam me fat që kam parë zhvillimin e xhamatit në jetën time dhe Zoti ka zgjedhur këtë xhamat për zhvillimin dhe për hapjen e Islamit, që ne kemi mundësi të dëgjojmë zërin e kalifit çdo javë dhe përveç dhe duke zbatuar këshilla dhe udhëzimet e tij ne mund të arrijmë fitore në besim, po ashtu edhe në çështjen e dunjas. Djali i saj, Umar Shahid Sahibi, është presidenti i xhamatit të Petersburgut. Ai shkruan që prindrit e mi ishin ushtar të përkushtuar në mbrojtje të kalifatit dhe të Ahmediatit dhe nëna ime vazhdimisht me qëndrueshmëri shkruante letra, shkruante letra kalifit dhe gjithmonë më nxiste edhe mua të shkruaja letra në mënyrë të rregullt, edhe kërkonte lutje që dhe më thoshte që të lutesha që edhe fëmijët e mi të ndiqnin rrugët e saj. Dhe kam kuptuar që sa shumë njerëzit antarë të xhamatit e donin atë. Po kështu është edhe një zonjë tjetër, e cila quhet Jamila Hamid, është një ahmediane amerikane, edhe ai shkruan që unë e kam dashur shumë dhe pas vdekjes së nënës sime, ajo më shkroi një letër të bukur dhe përmes asaj letre kam arritur të kuptoj filozofinë e vdekjes. Ishte një njeri engjëllor dhe gjithmonë kur kisha nevojë për mbështetje, për këshillat, ajo e gjeta vetëm larg një thirrje telefonike dhe gjithmonë më tregonte që çfarë është qëllimi i jetës, pra ti shërbeja xhamatit, të shërbeja të doja kalifin e kohës dhe i cili është litari i kësaj kohe. Dhe unë gjithmonë shikoja me kureshtje besimin e saj të palëkundur dhe dashurin e pakufishme ndaj Zotit. Njëherë e pyeta, ai kishte frikë nga vdekja? Ajo më tha që në qoftë se kur çdo njeri ka për të vdekur, atëherë pse duhet t'i friksohemi? Kishte një besim, kishte një dije të gjerë rreth Islamit dhe Mesihut të premtuar selam dhe gjithmonë ishte përpjekur të përhapte atë. Çdo veprim dhe çdo lëvizje e saj shfaqte dashurinë e Zotit dhe shpeshherë kam pasur mundësi të shkoj, të vizitoj, të frekuentoj në shtëpinë e saj dhe kemi falur namaz bashkërisht dhe ajo lexonte Kur'anin famlar dhe më tregonte me shumë dashuri letrat që e kalifue dhe po ashtu edhe ka shkruar disa poezi dhe ka shkruar disa fjalime të cilat tregojnë dashurinë e saj dhe besnikërinë e saj ndaj kalifatit. Pra ishte një grua e përmbajtur, e durueshme dhe unë gjithmonë çdo muaj i thirrja në telefon dhe pyesja për shëndetin e saj që gjithmonë po degradohej, por ajo asnjëherë nuk ankohej, por gjithmonë shprehte mirësitë e Zotit të lartësuar dhe gjithmonë falendronte Zotin. Po ashtu një ahmediane amerikane
motra Aziza Al-Haj Rashid shkruan që ajo ishte një shembull i gjallë i motos së xhamatit, dashuri për të gjithë urrëti për askënd, sepse jetonte në një qytet tjetër, por kishte një lidhje dashurie, kishte miqësi me nënën time, dhe pas vdekjes në nënës time ajo nuk ndërpreu këtë lidhje, por unë madje sa herë që kam menduar që po përtoja në besim dhe ajo më merrte më thirrte në telefon dhe më shkruante letra. Pra ka shkruar edhe një antare tjetër i lexhnas që unë kam gjithmonë kam gjetur si një grua që ishte e shoqërueshme, e dashur dhe u linte të tjerë të gjithëve përshtypje të mira. Kishte një lidhje të vjetër dhe të fortë me kalifatin. Allahu ja lartësoft shkallës shpirtërore dhe mundsoi edhe dëshirën për të shërbyer Islamit të vazhdoi edhe në familjen e saj. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.